Junior ftoj se këtë prambetës kam Florin Thaçin. Përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se keni ardhë. Pra, të dashur shikues, kjo është edhe organizatori, do me thonë i festës së 8 marsit, ditës e nënave, i cili organizoj një mbrëmje shumë të mirë. Po, a mund me tregosh pak a shumë se qëfar të shtyri? Po them kështu polirom, ju e dini se unë gjithë mund lesë leshëm. Qëfar të shtyri, vla që ti mbledhe shkejt gratë mi pru këtu. A në bile asala nuk pe zemë, ti një bindur asala nuk është ke zemë. Spare ju falendroj ju, se televizion që keni arët në vizitoni. Shtrovet pytja qëfar më shtyri. Po. Në shtyri shumë sende. Okej. Okay. Edhe unë e po flasta shumë haptas. Ashtu kemi që na jemi. Më shtyri shumë sende. Ku e shofim se diaspora jonë po rritet e po rritet, kam pa disa anë që duhet të bëjmë diçka. E për poplin tonë e japëm edhe kishin e fundit. Wow, ishin këto fjallë më të vërtet në vaja. Pak fjallë, por që vlejnë shumë. Mirë, po sa je i knaqur? Kurse unë e pash, ndërsa dhe ju vetë e patë se sa arktohen. A ju knaq kjo kur ishin e, se më të vërtet keni arritur të bëni atë qëfar keni dashur, apo keni dashur që të jetë diçka më ndryshe? Pa tjetër, pa tjetër. Ne ndihemi shumë flumëtën ku i shohim rinin tonë, ku mblidhen me përkësi gazmende, tash këtë feste me nonave, ne ndim vetën shumë madhështorë. Ku ka sen më të bukur që ta shë rinin tonë në kësi manifestimi? Duke fluturu. Ashtu ashtu. Se me të vërtet janë shumë të jarë këtu. Unë juftoj sepse do të kemi shumë material përgatitur dhe jo do të ndiheni te për të knaqër. Mirë po, fillimisht do t'i kërkoja dy mesazhe nga i ndëruari këtu pranë meje. I pari do t'jetë, mund të t'ju japësh një mesazh gjitha grave, nënave, për festën e 8 marsit? Pa tjetër, s'pari ju uroj festën e 8 marsit gjitha nënave, kurse tjetra të punojmë, të punojmë, të punojmë, që atë dhe ujën të jetë me i bukur dhe me madhështorë. Ja pra, të punojmë, dhe kjo me të vërtet se duhet ta bëjmë. Mirë, por tani mesazh i fundit nga ana juaj, ju lutem, keni ndonjë mesazh për Radio Televizionin Syri Blu? Është vera e dytë që Radio Televizioni juaj vjen të na viziton. Ne do të mundohemi edhe në vitet e tjera të organizojmë si koncerte që edhe ju të keni çka të tregoni në televizionin tuaj. Për organizimin ton, kurse edhe rinia jon, edhe popullin dhe të shet se çfarë punë po bëjmë. Faleminderit shumë ndëruar, ishte knaqësi. Faleminderit për juve, shumë faleminderit. Yeah.
përshëndetje, përshëndetje ju të nderuar dhe shumë të respektuar shikues të Radio Televizionit Zyri Blu. Pra, si që shenjë edhe ju, unë e këtu pra vetës kam dy vëllezrit, Ali Musaj, të cilet me knaqësi kam pranuar që ta bëjmë një intervistë të shkurtër. Pasi që i mora nga manifestimi ku edhe u arktun shumë, pasi që këta me pikat e tyre muzikore, ashtë si qdim, e arktuan atë shumë publikun. Por unë do të ndërlidhëm fillimisht këto. Përshëndetje? Përshëndetje? Mirë se erdhët? Mirë se erdhët? Përshëndetje? Mirë se erdhët? Përshëndetje edhe për ju, edhe për si unë mëllu, dhe shikun së të së një publik. Po lidhëm direkt në temë, sa i këtë knaqë kërë shenjë publikun që me të vërtet arktuat atë shumë, kur performoni jo? Atërë këmi në të vjem shumë o shumë se sa kur në vazhdojmë. Jemi ma disponu që në nga me lecoj në lidhë dhe po në sfjerë në të në gjithë. Po mendimi ju a i në vëtë? Mendimi im pa shtë një njerë këtë tjetë, sepse kur bojmë gjithë, kur e njëme dhe ata atmosferën, edhe neve e njëme atmosferën, qëtu që vëtë për dy partë mirë, si për këngëtarë, ashtu edhe për publikë. Pa tjetër, kështu duhet jetë. Tani, por ndirë të shikuesve, unë do t'ju pyesja se prej kur dhe qëfar ju shtyri që t'merëni në muzikën? Po, me muzikën merëm qysh në kone dhe thëminis, dhe më thomë, e kemi ndi kështu, edhe ko pasaj e kemi këtë duke, kemi ditu duja përme, kemi pasi një klipe, kështu më ro, sepse e dojmë thjeshtë. Të bëjtë një shë përgjizja. Unë një përgëzaj. A keni filluar të këndoni të dytë se bashku, apo njerë njerë nërsa tjetër është bëshkan gjithë të mërbon, apo se? Unë kom fillu më herët, që më në mosh më jetës sa unja. A ma më duk njerë? Ta, ka pëlla vruja më shumë. Kënë shikus të dashur, pra... Më së marë tani edhe pak. Ti më në shtres. Kërë që, pa mija më ka bashkan gjithë. Ta, ka në da marri nati, muset, qikët, s'ki me lëndi e më partu. Ja, më partu, se ka një e këtë fatë, e zikurat një. Muzika, unë e mësaj se muzika e ka plak, se është shumë i angazhum, edhe ndoshta këtë rodhët ma shumë se ti për tekstet e angazhimet vetë ka nga. Pa, ashtu është, ka në në gjithë. Djetë, kush shumë më në në qarë. Okej, po pra, janë, onë do t'ju thoja, Gjil Mosha, mjaftë atraktiv, mjaftë talentuar dhe mjaftë njoftur, por unë do t'ju pësja tani, ku ndjeni me së mire, ku me ndoni se publik, ku ju mirë pret, ashtu si me të vërtit thëli, wow, bom. Po, është si përshamu, këta është rastit të marësit, këta është një rastit ma i veçanë, se gjithë rastit tjera. Që i avdhe më cekë. Që i avdhe më cekë. Okej. Përshamu, festat e viti tri, aty jënë njësë batë motivumë, jënë matë matareshëm testat e komptare që jënë njërëzit pa himra në nësatëve që në disponumë, që të jënë ma kërësorë. Ndasma, që të është dujë? Dishka tjetër, ndasma. Ndasma, këtë jetër që është. Okej. Okej. Do me thonë, gjithë mund keni kënduar së bashku. Aja? Apo kemi ndo një bashkëpunim me dikon tjetër? Bashkëpunim kemi në një kantar tjetër. Okej. Peqeku. Cili është taj, ha? Peqeku është taj. Po a jeto në Kosovë, kështu në bashkëpunim audio që kemi bo bashkë nuk kemi dhe me tani. Dhe të shofë në tani, a do të kemi të një orë. Nuk e di. Në këtë kantarë në kemi njësa konë vjetë në të të kërinë. Okej. Kështu është që kemi punumë një që e bashkëpërën tjetër për momentin nuk kanë A me ndoni që t'keni? Poj, nëse diku shprej dëshirë me një gacem që bashkëpërën dhe gjithë. Okej, kjo shumë mirë. Mirë, atëherë, onë të t'ju bëja një pytje edhe ju kësha lukë të dëve që t'me përgjigjini sa ma shpej që t'jetë mundur. Që pa kemi duke menduar këtë momente? Që është bëjetë në atmosfera? Po jo? Nisa, më kalorit ashtë e. Jo, kështë kam pak emocione, po mirë. Isha të shka në e gjallë të mëndu, isha të mëndu si t'ja përgjithë. Bravo, bravo, një palinërës.
bajnit lodhur. Mirë po, do t'ju pysi ata njësë, qëfar presim nga ju? Për momentin, pritet një album live, që se shpejti, dhe një kongë me videoklip. Shumë mirë. Kush i realizon kënë këtë juaja? Kush i bën orkestrimin? Apo tekstet i shkruani vetë, apo keni ndonjë që nuk e ndroni? Po, na bashkëpunojmë me kompozitorë ndryshëm, me tekst shkruës ndryshëm. Kem bashkëpunu me Sword Studio. Bashkëpunu me studio Kujta në Pej. Kem bashkëpunu me Borin Krasnici. Kem bashkëpunu me Borin Studio në Rojë Vesë. Kështë në Rojë, është ta e të mandu në një. Po, në është ta suje të fatë. Do me thonë, mirja pas një bomë një aspekt, i pas një provu në gjitha trejrat. Po, me cilin jini ndarë me shumë të knaqër? Po, si të thonë, ato gjithë të cilë e mundohet me po punën e vetë. Mëse miri. Mëse miri, unë për veti, po mështë isha i knaqër, më të shkoja pra. Kështë që kjo i metrë publikut me ndrështu se qka, a ka nëjtë me kompozu atë qka ju pëlqen publikut. Pa tjetër kjo edhe djetë, pasi që një numëri marë dhe jonë edhe në branda, ku kanë ditur se ju të performoni këto, edhe ju përkrohin gjdo aspekt. Mirë po, tani do t'ju bëja një pytje se... Qfar me ndoni ju? Se ndorsma, është ma mirë t'kë ndoni ndorsma, apo në kështiloj manifestimesh? Për një këmëtov është fjolla. Po... E kanë dojë të cikja... Përgjishjone. Po, dojë të cikja... Unë mendoj se gjdo hajnë tjetë të të marse, tjetë dasa, tjetë manifestim kontor, këto gjitha i kërkojnë repertuarin e kongëve që du t'jesh i përgatitur. Kështu mendoj, dasa me ka një repertuar, pak më ndryshë se sa një pjesë. Këta dojë të dojë, po. E mu për ata, neve jemi shumë përgatitur me repertuar të unik, shtu që për neve nuk qënë pesha, jemi në një manifestim, apo jemi në një darsëm, apo jemi në një thesi për të marsë, apo në të dinë. Pikrisër, këto ato dhe e këtë e dhone. Tëre minuta kom ko. Po tani, më të nëjëp një ndo një mesaj për Radio Televizion një Syri Blu, po ashtu ndërlidhë me feste në nënave, të të marsin? Se pari, Televizionet Syri Blu i dojnë më të më suksese, dhe punë më parë, është duke bërë një punë shumë në këndushme për diaspore. Falimderit shumë. Edhe në po ashtu njëjtë i përgëzoj, i urojnë suksese në gjitha punë që i borë, dhe ka një angazhim jashtë zakonisht të madhë, është që edhe të suksese. Shumë faleminderit, shpresoj se do të shihemi prapë. Shpresoj. Pra të ndëruar të kanëshëm, ishin pra këta dy vëllezrit, Ali Musaj, ju përshëndesim, mirë mbeqe. Oh.
Tereza, përshëndesim nënën që dhe ja urojmë gjatë të një vjetorit. Urim në nëna jonë, urim në të 3 marsi, faleminderit shumë. Oh, hi there.
joran nones i kalës me makbullën e të marsin në dushin e të vicës. Falem dere që. Po shumë të të ruar në përgarishtë Shmylla i përshëndirë të tërë Gjemile i joran e të marsin të kenge dushin i ti i tjes. Falem dere që. Hajde. Thank you.
Ascult, chiar vreau să ne vedem la Elsa, eu am oameni diferite, frate, de mă, să iau și toată mine, e? Ia și tot, de distrecția, eu am ce la mână, de mă, să iau și toată mine, să iau și toată mine, să iau și care. Eu am știut în ea,
Suiri Blu. Jemi prakto me një manifestim qëndror për ndirë të festës të ditë morsit, pra ditën së nënave, dhe kam tëftuar këtu pranë vetës, kam këngëtaren Drenicase, mjaftë mirë njohur të estradës sonë kosovare, kom Afrodita Demakun. Afrodita, përshëndetje, mirëse erdha. Përshëndetje, mirëse u gjej. Përshëndetje për juve, gjithë stafin e televizionit e juaj, pra Syri Blu. Faleminderit shumë. Dëshiroj punë të mbarë dhe gjithë të mirë. Shumë faleminderit, është knatësi që të kemi pranë. Faleminderit gjithashtu. Unë fillimisht do të shfrytëzoj rastin edhe njerë që t'ju uroj të gjitha nënave shqiptare, anë mbanë botës, kudo që gjinden, gëzuar të të marsin. Uroj shumë shëndet, paqe, lumturi dhe harmoni në çdo shtëpi tuaje. Unë fillimisht për të mos ju mbetur borxh shikuesve pra fansave të Afroditës, kam disa pyetje për Afroditën. Afrodita, a kështë mundur edhe të nga tregosh fillimisht se çfarë ju shtyri që të mirëni në muzikën? Po, më thënë të drejten dëshira prej kërë kam qenë fëmi, kam pas dëshirë me vendu, përso që e kom vazhdu këta, gjithmonë me ndime në familjes time, me vullnetin tim dhe dëshiren për të qenë këmëtare. Kështu që edhe e kam arritë edhe. Deri i dy kose, asë njerë nuk kemi të knaqen me punën tëmë. Kështu edhe kemi dëshirë me punu më tepër. Kështu. Këta të regojnë fansat e shumë që ju keni, pa tjetër që është një ndërkëmëtaret më të mira. Mirë po, ju normal jeni edhe martuar, jeni familjare, përveç muzikës, merrni me ndonjë profesion tjetër? Jo, më të thënë të drejtë, nuk merrem me profesion tjetër, vetëm me muzikën. Më dash më marrë me muzikën, ke punë, ke angazhime, atë shumë sa që nuk e ku më marrë me profesion tjetër. Kështu që shqyrëzodit që gjenë kohë për familjen, për fëmi tonë, po për ndonjë punë tjetër jo. Sepse ka mjaftë punë, mjaftë angazhime, muzikë. Pa tjetër, më më rëmendja, ashtu edhe duhet jetë. Por do të ndalësha pak, pasi që shikues të ndëruar gjendemi në Zvicër, por unë do të apysja Afroditën, si e ndini vetën, apo të themë më mirë, ku e ndini vetën mëse mire, ku me ndoni se publiku ju mirë pretë mëse mire, ashtu si me të vërtet ju ndini atë shlirëshëm? Më thonë të drejtë, nuk kam shumë punë, shumë dasma, ahinë që të ndryshme, mbrëmje, po çdo të kunë, ku ka shqiptarë, që të kunë ndihem mirë. Dhe më thonë, jemi të njëjtit ata, si në Kosovë, si në Zvicër, si në Gjermani. Kështu që, më thonë të drejtë, në punë pëlqenë shumë edhe këtë organizime që bëllanë këtu në Zvicër. Më thonë, në krejtë Evropën, më pëlqenë të organizime, kështu që jam shumë e lumë, për që edhe ne keme arritë, dhe më thonë deri këtu që të festojnë këto festa, si të të marë, si shumë festa të tjera. Kështu që shfrytëzoj rastin përshëndes gjitha nënat dhe gjitha gravet ju uroj festën e ditë marsit. Ju uroj shumë të shëndet, shumë harmoni në familjet e tyre. Ju uroj gjitha të mirat i jetë. Shumë faleminderit. Por, do ta kisha edhe një pyetje ashtu të dalë një pak jashtë temave. Më të më tregosh shpejt Afrodita, lutem. Çfarë do të menduar këto momente? Këto momente jam më thonë të drejtën pak në stres, nuk di pse ashtu ka më dalë para publikut edhe kështu që shpresoj që të kalojmë mirë. Çdo herë kam kaluar mirë, edhe kështu që jam mirë pritur çdo kohë, besoj që edhe sot do të kalojmë mirë. Unë po ta voj me dije se Afrodita nuk e din, por salla është aq e madhe, aq e stërmbushur të themi, sa Afrodita do ta ketë idenë, do të mendoj, se është në një festival, apo si ta quaj. Vjen shumë që. Në thotë të drejnë që mos mbesim të asimilum, dalim gratë, qikat, gjithat festojnë, gjithë së bashku, të kënaqemi. Unë do të ndalësha këtu, e cike fjallën të festojmë, e ndëruar, sa më ndonë në Kosovë, a rinë që të festojnë edhe atje sa do pak bilën festat? Po, edhe atje po festojnë, unë kam qenë disa herë për 8 mars, edhe kështu kanë qenë salat të strëmbushur, edhe në vjen mirë për këta. Ashtu, në vjen mirë edhe neve, si të qoftë ne jemi këto, por
Këto vetëm punojmë ne. Ne çka punojmë ne mendin te Kosova e kemi të gjithë. Ashtu këto do të shumë punë për me pas pak. Ashtu, ashtu e kohë, edhe ashtu është. Okej, okay, ndëruar, unë nuk po zgjas më shumë, për shkak se Afrodita do ta tregoj vetëm pra në bim, ku do ta mirëpret një publik aq i madh sa nuk e ka idin. Dije se na këtë orë jemi fjalë pak e punë shumë, ma normal jashtë, kështu që është presoj që kur të dalë, të tregoj vetën. Pa tjetër, pra ishte këngëtarja e mirë njohur e estradës sonë shqiptare, Afrodita Demako. Oh,
Thank you.
Po, ku pjeti atre, ku ma si atë matë ka nëmë, grotë?
E ti valloha që ka nërë. Që është mërë e të shqipë në gjysë. Ska kon fojtë unë. Ta ma një njësë atmosfera ti ike. Po që me po që është të pone i punu me. Ca po të një kapitit? Po në të pone rakimi që du në shkë në diskotekë. Andi, andi, diskotekë, andi, diskotekë. Ja, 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 Gjive dhe zgjive se kur të nga bërë bëja të hapëse, se ko ledje? Sa të asha? Që të se sa për dollë zjatë? Ha? E tani? E tani tjetër, që ko ledje? E tani tjetër? Që ko ledje, sa që kanë? A që si kom thori? Po asë kanë, dhe erë një orë. Qu, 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 ja, ja, ta është të jem gjive, ti vetëm thire. Po kush mërë thire? Ti vetëm thire më dohë. A të poshtë të dira? Zatë ove në hina këtë, po të pëllëcijat, po të pëllëcijat. Po ju ja vetëm pak, pa da, ne kesh këto, ti i këtu. Ti e rëna, veç i në mrena, këtë kush pa qyre. Që shenë e Allah, Lezër? Na më shenë e. Lozë, në da për qëmë. Njërë, po da këllë nga për shkullu një, qa pa hanë, ja me genjo ma. O njeri, veç pak, më zëndi për temes. O ne kesh mrena, duke vise du, edhe ti, edhe u nas që të tira. Sëm të jere, po qërë është interesant surpriz. Po që është mërë, nuk jem përgatit me të martu i në intervjisht? Êshtë interesant surpriz, unë e purën të në poshë atje, a i amë po... Po s'ka lidi, unë nuk i këmë përgatit me të tjerë. Me ndova se po të qërë aty i aty, kur po të qërë aty i aty? Po nuk ka lidi, unë nuk këmë tjerë që uretë. A një falem shumë. Kamera më shëtë. Edhe mami. Përshëndetje të përzemër ta nga Radio Televizioni Syri Blu. Shikues të ndëruar, ashtu si që shenja dhe jo, onë këtë pranvetës kam këngëtari në mirë njohër, Fidaj Valion. Fidaj, përshëndetje mirëser dhe... Përshëndetje dhe për jove, përshëndes këtë ekipin Syri Blu, është përshëndes të zjetë gratë që në tonën të festuhe në ditën e 8 marsit, edhe këtë që të tjetë, nonat, motrat tona, është i përshëndes specialë e Ruslin, një qëtë ekipin. Faleminderit. Faleminderit shumë. Po, djetë se keni shumë ponca, djetë se uftoni shumë prej vendit në vend, po, a mund të në tregosh lutëm se ku e ndim vetër mëse mire, ku me ndonë se publiku po të mirë pretë mëse mire, ashtë të si që donë të të? Po, publiku më pretë faktikisht, jam i knasë kur të më pretë ma shumë të venën temë. Në Kosovë, është fjallë për Kosovë, masë falë e së Parisën dhe e ti. Aty i kemi linë, në nëve kontribuojnë për atëmë, publikun në pretë. Këtë këmëtonë, s'kujnë me thonë që këmë publikë, këtë botëm, po problemi që ka në diasporë shumë. Keni shumë ponësa, kjo është nëse e dishme. Po, të ndalimi këto, si fillove dhe pse fillove të mire shumë muzikën? A, tradicionë në muzikë. Ashtu? Në në këmë posë këmëtore me Deva, qysh pe i të minije. A, o super! Edhe, pra të vejtë të një, këmë gohë në nëmës për që shkatë. Edhe, pa të shimë se ke kohë suksesi këmë gohë. Pa tjetër, po shijet. Mirë, ndalje mi tek suksesi. Cila me ndonë se është kënga jote, ajo cila ka bërë bomë? Po, këmë, këmëne, këmë këmë plëtë, këmë klipe, këmë gjithave shaktorit, cila është t e të shkonë gjallë në Gova, që të shme gjithë shumë Kosovë, që e është masë të pale parlamentin, edhe i falemderej shumë të fondë që kanë një mu dhe kanë një bu, kanë një ku për Kongë, edhe kështu që i sholle e fejtonë dhe për mirë, që e është një për Kongë, sa prej i vira që do të vinë, po parlamentin që të vinë. Keni ndo një bashkëpunim, apo vetëm? Jo, vetëm. Vetëm pritë diqka, se shpejtje? Do të vjetë si shpejtje. Okej, okej. Se sot është ditat e të marsit, këm do këtë kaprikit i shka të ditë. Okej, okej, edhe ma mirë ta në isa me ndryshu pak. Mund me tregosh diqka dhe të kësha lëmë që të më përgjigje shpet. Qëfar po mendon këto momente? Në këto momente, po mendoj më flecë e mbjot. Edhe shime të pikrysht për këtë e bëra këtë përgjigje. Përsa zote, po se mbjot, se gëtë sa jela prej ullë, për Gjermonijë, dhe ca jela Sasha jela për Zvicër, edhe jela ekstra për edhe të shumë dhe kolegë mi këtë, në Grenhem, i posë e kanë edhe për Kosovë, përshëndesë atë ditë dhe mokën shumë, përshëndesë edhe
burën e soj, edhe ma shumë. Që da është i përshëndes, po kejtë sofen. Këta është shumë ma shumë se shumë, apo? Shumë ma shumë se shumë, se që ka do me ta vizitu, po, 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 pra ndaj për që shka. Okej, okej. Daj, më në për të plodi ma shumë, për shkak se shikues të dashur ju do të sheni gjitha, do të sheni edhe mua, ku unë shfridzova rastin, pasi që fida ime është me të vërtet te për i lodhur, ka bërë një rukëtim të gjatë, edhe unë shfridzova rastin që ti bëj një kamer të fshirë. Okej, okay, pra, unë vetëm falenderoj dhe të rëj shumë shumë suksese, edhe këna që me miqtuaj, shfridzo rastin, masi që i ke këto. Pa tjetër, pa tjetër, falenderoj shumë. Këtë nuk e them rastisht për shkak se e di se koha nuk na premton neve që të ndajmë aq kohë sa dua me miq. Absolutikisht, absolutikisht. Okej, okay, kdaj. Faleminderit shumë, kalojnë sa më mirë edhe ju. E syri blu, inshallah, keni suksese të tërë. Faleminderit. Faleminderit shumë, do të mundohemi që të sjellim më të mirën tek ju, pra, tek ju më të mirët. Deri atëherë, mirëmbëjtje.